Në hishtje të plot, rreth të gjata njerëzish presin të japin lamtumirën mbretërishës Elizabeth, arkivoli së cilës qëndron në sallën Westminster në Londër. Aty janë të gjithë, qytetarë të thjeshtë, por edhe emra të njohur. Mbretërisha i bashkon të gjithë. 14 orë në radh priti edhe ish futbollisti David Beckham, i cili u përlot pasi arriti të përshëndeste për herë të fundit monarken. Ai u bashkua turmës që në orën 1:45 të mëngjesit, duke menduar se do të ishte më qetë, por u gabua. Qindra qytetar prisnin në radh. Ish kapiteni anglis u shpreh se Britania nuk do të ketë më kurrë një mbretëresh, siç ishte Elizabeta e dytë. Që në momentin kur trupi i pajetin mbretëreshës mbërriti në Londër, me mira qytetar janë aty, ulin kokën, derdhin lot, e presin në orë të gjata të nderojnë 96 vjeçaren. Ka shumë njerëz, saqë disa herë ndryrin edhe policia. Ata kanë kohë edhe 2 ditë, pasi në 19 shtator organizohet funerali shtetëror, i cili përmbyll të gjitha ceremonitë kushtuar Lilibet, monarkes më e gjatë të Mbretërisë së Bashkuar.